Një muj Kovaci dhe më ka, se unë kam qenë të mbledh kufomat, ku më organizu, nuk e di se qysh, po ashtu Zoti ma ka dhënë atë fuqi, ku më organizu për grumbullimin e kufoma, 5 kufoma nalt atje, dy në Prue, ajo ma e rona ishte ajo me ia dhënë ndihmën atij që ishte i plagosën, ishte i plagosën në ranë, edhe s'kishe ku i dhënë ndihmë, ajo ishte më e vështirë për mua. Qysh me bo organizimin edhe ku me qu, na ishim të rrethu. Edhe kon shumë e rëndë ajo. Mirë po kemi organizu, e kemi depërtu në për atë rrethim, edhe e kemi dërgu deri në shtabin e UÇK-s në Zhark, po atje së një ka qëndru blokë edhe ka. Osman, ti po mblidhje kufomat e tjerëve, ndërkohë, ça të thoshte zemra për djalin, se ti nuk dije gjë për djalin? Shiqo, është puna shumë interesante e djalit, se na e kemi ndëgju krismet e atyne. Kemi ndëgju krismet, edhe e kam pa kush e ka djeg shtëpinë teme, kush i ka djeg lagjen e Cakëve, e di komplet. Edhe kur kanë kris ai rapolli i armëve të trona, e kam ditë që aty ka një masakër, po ka ka ndodhur, nuk e kam ditë. Edhe aty janë vra 3 vetë, janë plagos 2, edhe janë.